I famshmi John Cena I thot lamtumi ringu të WWE sipas rritit me një humbje. Në mundi ekziston një rregull I pashkruar që të gjithmundësit duhet të humbasin ndeshjen e tyre të daljes në pension. Është drejtësi poetike, kalimi I pishtarit tek brezi I ardhshëm, të shtunën në mbrëmje e pam përsëri. Gunther, I cili dha fund karrierës John Cenës në një ndeshje klasike, duke I dërguar një mesazh pjesës tjetër të dhomës së zhveshjes. Unë jam dhe do të jem një legjend. Austriaku ka të drejtë, pasi dha fund karrierës Goldberg dhe John Cena në vetëm 6 muaj, 2 mega super yje të këtij sporti argëtues dhe një situatë që nuk besojmë se do të përsëritet në vitet e ardhshme. Ishte koha dhe vendi duhur, kulmi I një historie që WWE e kishte treguar prej një viti, duke I dhënë fund një karriere 23 vjeçare në të cilën Cena, pavarësisht dëmtimeve dhe mungesave të herpasershme për shkak të projekteve filmike, kishte arritur të luftonte të paktën një herë në vit. Johnny nuk donte kur të punonte me kohë të pjesshme, ai gjithmonë e dinte këtë. Dita kur ai mori vendimin për t'u larguar nga ringu do të ishte e përjetshme dhe kështu. Ai e përmbushi atë vendim mbrëm në një Capital On Arena në Washington të mbushur plot me tifoz dhe të gjitha llojet e personaliteteve nga sporti, kultura dhe madje edhe politika, pavarësisht të rezultatit të parashikueshëm, madhështia e Cenës bëri të mundur në disa momente gjatë ndeshjes që kampioni 17 herë I botës të dilte fitimtar, gjë që në fund nuk ndodhi. Të luftosh kundër Gunther është si të luftosh një mur me tulla. WWE kështu e shpjegoi humbjen e austriakut në Westermania nga 2 duart e Jey Uso, duke I dhënë atij besueshmëri maksimale, duke bërë në një pozicion të shkëlqyer për sfidat e ardhshme. Kush do t'i thotë jo Gunther kur ai dëshiron të garojë për çdo titull që dëshiron pasi të mposhtë mundësin më të madh në historinë e këtij biznesi, një finale emocionuese dhe plot aksion që do të kishte shkatëruar çdo kundërshtar. Të dy luftëtarët u përleshën në kërkim të fitores historike që do të mbahet mend gjithmonë, me Guntherin që më në fund siguroi fitoren fal një prej manovrave të tij karakteristike të ndërshkimit. Cena më në fund u dorëzua. Pas ndeshjes u zhvillua një seancë plot lot me John Cenën në ball dhe një mori të ftuarish pushtuan zonën përreth ringut, duke filluar me kampionin aktual të WWE Cody Rhodes dhe kampionin botëror të peshave të rënda CM Punk, të cilët dorëzuan titujt e tyre në shenjë respekti. Fotografia e fundit e George Cenas në WWE në ring do të jetë ajo që pam këtë të shtunë, me arë që I zbukuron supet, disa kilogram, reputacioni dhe respekti që Cena I ka mbajtur me krenari për 23 vitet e fundit. Tani një kapitull mbyllet dhe një tjetër hapet. Ai një ambasadori të WWE në gjithë botën, diçka për të cilën Cena ka rrëfyer tashmë se është jashtëzakonisht I emocionuar. Shihemi së shpejti, John. Faleminderit Cena.